mira vjet, me mira sheku. Zemrën time gjithmon ke me betu. Ndoshta je martuar, ndoshta ke dhe fmi, ndoshta t'ka marrë ty me m'pa me sy. Ndoshta je martuar, ndoshta ke dhe fmi, ndoshta t'ka marrë ty me m'pa me sy. Vetëm ti më mbete, miku i timi zja. Unas, moj unazea. Vetëm ti më mbete, miku i timi zja. Në buzet e tu atë vjen me në dashur sa t'kam dashuru. Gjithë pranverat që do t'vinë dhe do t'kalo, zemrën time pa ty s'mundëm ta jeto. Gjithë pranverat që do t'vinë dhe do t'kalo, jetën time pa ty s'mundëm ta jeto. Unas, moj unazea. Vetëm ti më mbete, miku i timi zja. Unas, moj unazea. Vetëm ti më mbete, miku i timi zja. Mimrama i dashur publik, mirë se erdhët këtë javë në Kosovë Show. Në emër të atyre që mbajnë këtë emision, Cima Construction, kompania më e madhe në vendin tonë për ndërtime të larta në tërë Kosovën, në Prishtinë, Fushë Kosovë, Ferizaj, Lipian, Soarek e gjithandej Kosovës e bukur, shifet emri Cima Construction sepse është lider i ndërtimeve të larta në Republikën tonë. Pija zyrtare tash e shumë vite, energjia shqiptare quhet Golden Eagle, është pija shqiptare më shitur në mbar botën, prodhuar në Soharekën tonë të dashur që ka dhe pijen pa sheqer 100% relax. Nga çdo shitje ndohet një fond i caktuar për familjet që kanë nevojë dhe kategoritë e ndryshme shqiptare anë kënd shqiptarisë. Lagja numër 1 në Kosovë tani Artana Green Park në Artan, një lagje ku ju tash veç mund të bëni me shtëpi, një shtëpi në një vend ideal afër Prishtinës, vend malor i cili dimri ta kënaq shpirtin dhe verës të mban fresk. Pra është Artana Green Park në Artan, lagja më e re dhe më modern që po ndërtohet në Republikën e Kosovës. E kemi atje Ariani kompani gjigandi jon i cili po ndërton një Prishtinë të re, i cili ka ndërtuar një vushtri dhe një Mitrovic të re. Tash e kemi në Prishtinë me komplekse të ndryshme, cilësi e lartë e ndërtimit si dhe standard i lartë sigurisht i jetesës mund ta bëni vetëm tek Ariani kompani, kompania gjigande lider i ndërtimeve të larta në Vushtri, Mitrovic, tani ma kemi edhe në Prishtinën tonë të dashur. Allegro 1 dhe 2, shtëpitë e njohura tashmë si shtëpitë VIP në Artan, veç gati ka përfundu shitja, jeta ka fillu aty, infrastruktura është përfundu, shtëpitë janë rregullu, jeta vazhdon. Ata që dëshirojnë me ble shtëpi tek Allegro 1 dhe 2 tek Labinot Regja, këngëtari i dashur joni, mund të lajmëroheni dhe të bëheni me shtëpi të re. Ai që po ndërton rrogaqeme të lartë në Kosovë, quhet Arditi Group dhe kemi në qendër Prishtinës. Ju do në me tu në qendër, Arditi Group ja zgjidh këtë problem. Faleminderit këtë partnerëve tonë që janë me ne, do t'jenë dhe publikut tonë dhe stafit tonë që e bojnë këtë emision çdo javë. E kemi në mysafir një djalë 3 që kam vendas, i cili na vjen nga Tirana në Prishtinë, jeton mes Gjermanisë, Tiranës, Prishtinës, Klinës, Argjendi, Argjend Raci. Argjend, si je? Shpetëm e mirë. Si kalove? Mirë, faleminderit. Mirë se ke ardhur. Shumë faleminderit. Çfarë pije pe don?
Energjia, relax. Energji. E përdor bësaj në Gjermani? Po, shumë shpesh. I mirë? Po, e gjejmë edhe atje. Shqiponin këtu? Po, shumë i mirë. Golden Eagle Red and Black, Shqiponin tonë, me ngjyrat kuqezi, pije shqiptare. Po na bën krenar këtë botën sepse po thojmë kjo është pije që prodhohet në Kosovë. Argjend, mirë se na ke ardhur. Faleminderit, mirë se. Ai erdhe prej Tiranës apo prej Prishtinë, apo më prej Kosovës? Unë djesa u ktheva prej Tiranës. Dje i kthya? Po. Koha njëm ka ndaj shash mes Tiranës, Prishtinës edhe... Se sporin kuks. Klinës aty kur Se kam sporin kuks. Dhe bia një par mesi ma i mirë. Gëzua mirë se na ke ardhur. Shumë faleminderit. Argjend, ti ke lind në Klinë, në Gjermani? Unë kam lind në Klinë. Në Klinë ke lind, Klina e bukur, Klina jonë e dashur që nuk e harrojmë kurrë, vendi jonë që jemi rrit. Klina është qyteti më i bukur për mua, sigurisht edhe për Argjendin, sepse është i joni. Absolutisht. Jo pse tjetë nuk janë të mirë, po aty kemi rrit këtë trup. Argjend, në Klinë ke lind? Kam lind në Klinë, po, që që edhe ti, për mua është një qytet shumë i bukur se është i jemi, po është i lezetshëm. Unë e kam kryer aty shkollën fillore, deri në shkollën fillore domethënë jam kanë aty. Pastaj jam transferuar në Pej. Për shkollën e mesme. Kur ke shku në Gjermani? Në Gjermani kam jetu 4 vitet e fundit. Tash? Po. Okej. Këto 4 vitet e fundit. Ma heret kam jetu në Itali 7 vite. Në Itali? Po. A da më thonë ti pik linës pas ke shku në Itali? Në Itali, bravo. Në cilin vend në Itali? Në Firenze. Firenze, pse shkove me familja apo? Po, unë e kom pas babin atje, mas ne bani bashkim familjar. Mas shumë vite që jetoj kaj atje. Dikur na morë edhe neve në 2010-ën, nëse s'ka vaj ka qenë, po prej 2010-ës jetoj jashtë shtetit. Pas 7 viteve vendose me lanë Italinë edhe me shku në Gjermani. Pse tash ky ndryshim kështu? Je ka lëvizje shumë djalë, Itali, Gjermani, Klinë, Tiranë, Prishtinë. Mu nuk më zeni ven. Që thojmë na nuk të rrinë. Jo, ideja u konë, unë jetojshën ato vite, do më thonë, në Itali, mas ne e njofta një vajzë kosovare në Gjermani, edhe mas një vit lidhje kështu u fejum edhe mas disa kosh vendosëm me jetu atje bashk. Do më thonë ti, a je i fejum tash, apo? Jo, nuk jam i fejum, jam ka një fejum atër, do më thonë me këtë qiken. Po, kur vendosëm me u feju, do më thonë, e marëm seriosisht edhe në shkova... Je feju, edhe kur ke vendosëm me u feju seriosisht, kështu në Gjermani? Bashk. Bashk? Po. Sa keni qëndru të fejum? Ne jemi kanë afërsisht 3 vite të fejum. 3 vite bashk? Tash nuk jema, do më thonë jeni nda. Ka 4 vite që ka përfundu. Ka përfundu? Që që kam folë pas 300 vjetë, 7 vite në Itali, në Gjermani, i fejum 4 vjetë. Me qyra halal nuk është shumë e komplikume, po vetë jeta jem është pak hera nejër kënej për që ta... Në lëvizje? Po. Edhe u fejove, pastaj tash... Prapi e djallë i lirë. Si shpesh ndodhë në shoqërinë tonë, po edhe gjithandej, që nga njerë lidhjet ose fejesat nuk ecin, për problemet ndryshme nuk eci as mes nesh, kështu që vendosëm me i dhanë. Kine me të mes, sigurisht, jenë mes? Jo, dhe është mirë se cili rrugën e vetë, nuk ka ndo një kontakt ose diçka. Kontakt s'kimo? Po, sigurisht që mendoj se nuk urrejhemi, të pak të nune nuk ju urrej, ja urrej të anët mirat. Kontakt nuk kemi ma. Çfarë pune ke bo në Itali, Argjend dhe në Gjermani? Unë jam kanë, në Itali kom punu si kamarjer, shumë vite. Kom fillu si kur lava pjatës, që shme thonë me lava pjata. Në kuzhinë, po? Në kuzhinë, se atër nuk e disha zgjuën, sa shkova, u kom pak e fështirë. Masanena me kohën kalova në salë, kom punu në hotelet ndryshme, do më thonë gastronomi. Në Itali, në Gjermani? Në Gjermani kom shku e kom ba masanej punën e njëjtë, deri vitin e fundit. Vitin e fundit ndryshova, punova në një klinikë private atje, si recepcionist, por që kom pa punë edhe nga me të ndryshme. Le qëndrimin të e ki në Itali, sigurisht? I kam të dyja tash. Të dyja tash, edhe të Gjermanisë edhe të Italisë, shumë bukur. Në mes Italisë edhe Gjermanisë, që rinë e kështë zgjedhë me jetu kështu gjatë? Itali. Se? Se di pse Italia ka një lloj shuhreti tjetër. E ka një farë shuhreti, një farë jetë. Gjermania sa do është vend i zhvilluar edhe ekonomik edhe të ofron shumë mundësi ndoshta edhe për të ardhmen. Për këtë arsye edhe kom vendosur atje. Italia na ofrohet më shumë neve shqiptarëve, si njerëz nga afërsia. Po pak si na ka pak kështu. Rrezikojnë. Edhe ata vajnë ka pak. Argjend, pastaj në një mëngjes të bukur u çova dhe thet do me shku me kërku nuse dhe dashurinë televizion para këtë shqiptarëve. Po masi kalun vite pas fejesës që nuk u fejova. Po ka secke? Secke kërka. Thash, okej, po shkoj po e provaj diku në për trojet shqiptare. Po.
Interesant. Unë duna me kanë... Pse zgjedhe? Nisja, tregom atë fillimin e atij rrugtimit tonë. Patjetër. Ç'është Jo, fillove? jam Me shumë i familjen. sinqert. Se ty e din që në Kosovë hala janë do sa në tabu, Sigurisht. nuse ja çam sidin një hala Po, ka si po, sistemi. e vërtet, e Po me vërtet. dalë me lyp nuse në televizor, është ka policisë dhe familja, kam mandej një- është pjesë e jotja, domthonë Shumë dalin vërtet. tonë në televizor, Po, në një po. farë forme. Sa i përket kësaj pjese, unë kam vipër e një familje goxhat modernizuar, kështu që... I klinës ma, i klinës ma. Nuk Po, ka diskuto këtë pjesë. nuk është të presin me qumësit ose me magjeta ta Sigurisht. nusen ata ma lojnë dorë mu. Kështu që edhe kur e fola me ta, babi, mami pak e kanë pritë si me hajgara. Mo bre mirë mësë në bahorë. Ata më thanë, a seriozisht e kia, tha në televizor do me gjetë nusës, po mund është kështë. Ata e dinë se unë kam shumë oferta, kom njoftë shumë qika tjera, masanej, dhe më thonë Që nuk për vjen një farë Don Juani ti po në veti, kështu i klinës. Nuk jam një Don Juan veti, po as ofertat nuk më Sa kanë mungu, vajza e ke do më posë, thonë. disa do agjen. Mos më në ka dhu. Moj me numru numër. gishtat e një dore, s'janë Ah, shumë. dhe më ja, s'ka kanë shumë, S'janë ti shumë. hala e ri, jeta vazhdon. Nuk kam qef shumë me ndryshu, një herë të mirë. Ah, një herë të mirë. Okej. Edhe i folë me Edhe i prindë fola me ta, ata murën pak si menon se po bëj hajgare, hajt jo, dikur e panë se kam shumë seriozisht edhe unë nisa për me shku mi bë audicionet në Shqipëri. Edhe, okej, ata besojnë shumë në mu në kuptimin që nuk i kam shkënjy kur njetë, deri tash me zgjedhjet e mia me ka vite që jetoj vetë, që shtojmë në Kosovë hiç nuk ma kanë dertin se Çka se po bën? gjinë nga goxha mirë. Ç'është po gjindesh? Kështu që edhe ata thanë nëse është një eksperiencë ose rrugtim që ti po do me morë që të shërben ty për veti, bane pse jo, kështu që kanë goxha të pajtimit edhe ata. Unë me thonë drejtën e kom cek edhe ma herët pak, po them edhe publikisht nuk është se më shku me pa tjetër me gjetë një qikë një përvojë re, një eksperiencë re. Bash. Masanena, nëse e takon personin e duhur që mundesh me kriju një lidhje me ta është shumë në rregull, pse jo, mirë, qysh me thonë s'hahet prej të mirave, çka thojmë na. Po ideja që jam fut në program ka qenë më shumë për përvojë dhe për famë. Për famë se tash me thonë hyra për famë t'ingllon pak keq. Po ta mendosh për shembull unë Ma mirë me tregu drejt. Po unë mendoj është ma mirë me tregu drejt se sa mira rrotlla. Unë kom qysh kur jam i vogël e kom pas pak anër televizioni. Edhe kom pas qef një ditë mu kanë pjesë e televizionit. Po. Edhe pava përputhen sikur një mundësi shumë të mirë për me ta dhënë atë shtytjen që duhet. Masanena edhe kjo ndërthurja e televizionit edhe njohjes një femre ndoshta ose vajze në televizion ku qojnë tanë, se di pse në më do ke shumë interesant. Interesant. E thash, okej, përputhen. Shkoj. Edhe shkova. Shkove, hynë e brenda. Po. Je koni njoftum se kanë qenë 2-3 sezonat që e ki pa formatin, Po. Unë e kisha ndjek ma herë. Është një farë loje në karaktere, bëhet një farë loje, bëhet një farë presioni psikologjik, bëhet një farë turistnije publike kështu. Që e ndjetje brenda asaj ati formati? Unë vetën e kom di shumë mirë deri, muj me thonë, ditë e fundit, ku nuk e nisha ma vetën shumë rahat për arsye të ndryshme, të disa ngjarjeve që ndodhen aty masanena. Po, sa i përket formatit ose edhe produksionit, unë e kom një vetën shumë mirë edhe shumë në rregull në kuptimin që të respektuam nga secila anë, ka pas rregullore që është duft me i respektu. Mendoj se shumicën i kom respektu, dikun edhe i kom thy, po si që ndodhe edhe njëtën e përditshme, edhe ajo është një reality show. Do regula mund ka një herë më thy. Do regula alna lejohet ka një herë me i thy. Kështu që, po unë kom një vetën shumë mirë me të drejtën, as nuk bona pishman për asë një ditë aty brenda. Sa Kosovar keni qenë? Sa shqiptarët Kosovës keni qenë gjithsej aty? E fillum me 3, masanena është bashku kove të fundit edhe një tjetër, deri tash në këtë sezon janë 4. Qëtë janë mas sinqerta, të Kosovës atë Shqipërisë që morin pjesë në këtë format? Me të drejtën nuk e kisha bakit ndarje, se këtu nuk ka të bëj geografia. Dy partë pisa janë, e tha me humor. Jo, nuk e kisha bakit ndarje, s'kisha dit me thonë Kosova, Shqipëria, Cilë lujnë ma mirë. Unë menaj se na të Kosovës lujnë ma mirë. A lujnë ma mirë, dhe më thonë, jeni pak ma fake. Na jemi dëshmitar, koha e ka dëshmu se menoj unë në Kosovartë, në për shumë reality show, e kanë bajt ritmin, që ka thojnë. E keni mbajt ritmin, dhe më thonë, edhe ju e keni mbajt ritmin, keni qenë shumë aktive dhe jeni konë pëlqim edhe për publikut, se jeni konë ndoshta nuk jeni masku shumë, keni full pak ma hapën, pak ma... E kam përshtypjen se na jem pak ma shumë vetvetja, nëse muj me thonë këtë sen. Mirë, apo të presion mana? Kështu publik, jo për njerëzve, jo për stafit. Presion ka pas momente ku
A din që është kjo punë? Publiku, kur hynë në një reality show, një ditë dojnë shumë, Po. tjetër ditë Një gabim e shajnë, banë, turrejnë. ose një diçka e Po, banë. masa nejna me një fjallë tjetër të e marran, edhe kthejnë apet, dojnë shumë, kështu që ka qenë edhe Ka pas presioni. diagrami ka lëviz. Absolutisht po. Ka qenë edhe presioni madh. Fatmirësisht jam një karakter unë goxha i fortë në kuptimin që i marr vesh të mirat e çdo seni. Reziston. Po, rezistoj shumë edhe çdo përvojë, çdo sfide që më pas njetë jam munona me jam marrë vesh të mirat. Për të këshia tham, okej, relative. Argjent, cila kishte me qenë vajza që ti e kështë qonë nusin klin, aty që kanë qenë brenda? Cila ka mujtë me qenë e vajzë që ti ke thonë, ti mund është marrë në klin me tu? Në shpinë tane, për shkak, ose në Gjermani, ose Wow. ta dion. Aty brenda, në fillimet e mia, në fillimet e programit, gjatë njojës, unë kam mendu se një lidhje, tash me që nusën në shpi, pak po më doket e tepër, po një lidhje me kriju me ta, ka qenë... Tepër me shumë ditë e hoteli, në shpes banë. Jo, po, duhet ma shumë kohë deri sa të okej. vendosh. Kom mendu se është Ridvana, vajza me cilën unë kom pas ma shumë Takime, dalje. takime dhe njohje. Po, por që ka pas edhe të tjera që në konë të mira aty. Unë për shembull e kom favorizu shumë edhe Alvisen. Për mendimin tim është një vajzë shumë e mirë, serioze edhe shumë e sinqert sa ka qenë program. Për nga gjykimi im, do me thonë. Nuk di hollësi, nuk di se si kanë shku gjanat, po kështu e konsiderajon. E që ka njoja jo të Marit Vanën, kur ka ndodhë? Kur një njoftë jo me... Aty një qenë njoftë? puntatën e parë, po. Aty një Po. njoftë? Me cilin ke pas kështu ma shumë afërsi, ose... Me Ritën, Që thojmë na në Kosovë hyrje dalja, që thojmë na kem të hinë dalur. Me Ritvanën. Marit Vanën, keni pas diçka ma shumë se shoqënia... Na jemi taku, do më thonë, na Aty? shoqëni nuk kemi pas. Krejt mund është me qujtë ata veç shoqëni jo. Po aty kemi pas njoj edhe në program, që që kom cek edhe ma heret ka pas raste ku jemi taku edhe jashtë. E keni taku dhe jashtë? Po. Dhe më thonë që kjo është thymi e regullo, në që se Po, kjo thema ka qenë herët kena thyre, pas... po, kjo ka qenë thyre regullët që produksioni zakonisht nuk e dëshiron. Pse s'ju ka penalizu juve produksionin? I në taku dhe jashtë, i në taku dhe në vende privata, po? Mendoj, A i taku dhe në vende private, a veç shtu publike? nëse shpinë mund ta quajmë private, po. O shumë private, dhe më thonë shpija është shumë private. Është goxha private. Shumë private. Jo, produksioni nuk na kanë përjashtu, për mendoj unë edhe ata kanë thonë se ata kanë pa diçka mes nesh, kanë pa që mundet me pas diçka mes nesh, kështu që na kanë toleru, na kanë falë në disa raste. Duhet me ndodhë në emision, duhet me ndodhë në emision si pas regullo, jo në shpi. Po. E veç mos me na hek mundësin ndoshta mund taku na ma shumë, se kanë mendu se vërtet mes nesh ka diçka sinqert, edhe pse jo mos me na van ata një shtytje për me vazhdu. Edhe ju taku në shpit kujna, Argjent? Ka pas një herë ose dy tash Shumë shtëpia, do të thonë, një, dy, Jo, tri lagje. unë kom pas banesën aty edhe kur kemi dalë ndoshta me hangër ose diçka, mas nej kem kalu pak kohë edhe në shtëpi, po Pak kohë, sa i bjen kjo pak kohë si pas të... pak kohë shkon këshirë nashta televizor. A keni pas diçka ma shumë? Unë e kam cek edhe njerë janë Po. shumë sene, ndoshta edhe po të kishte pasur edhe po të mos kishte pasur, nuk do të thoja kur, se janë thjesht shumë gjana private, Shumë private. cilat nuk kam Po, qef shiko, për desa jeni njerëz publik edhe merrni pjesë në një reality show që bëhet fjalë për dashurinë, nështë edhe pyetjet tona kanë njerë me tingullu si presion, po na publiku ka qenë me ditë. Jo, unë nuk janë pyetje presion, unë i marr gjithmonë me shumë sportivitet edhe pyetje që vijnë ndoshta prej moderatorëve ose gazetarëve. Me të parën, po. Jo, ideja është se unë, po tham, edhe publiku, unë e di, do të thonë është puna e moderatorit me më pyet edhe bën shumë mirë punën tonë. Për publikun. Masa ne na është puna jam, Jo, a përgjigj na ajo. Mirë, a keni pas diçka jo? Jo. Jo. Pse po të ikë shikimi, Argjend, kur po më thuj jo? Ka shumë mjafton. Ka është mjafton, ha? Mirë, po çka ndodhi mandej? Pse ju nuk... A jeni mes tash? Çka ndodhi? Nuk jemi miq. Pse si jeni mes? Nuk jemi miq sepse kurone i nxera shumë të vërteta që ne kishim kalu bashkë, ajo i mohoj. I mohoj nuk i di pse, e din ajo arsyen pse, sigurisht nuk i konvenojnë të dihen. Po miq nuk jemi, do më thonë jam prish raportet, se cili rrugën e vetë. As nuk komunikoni, as me... Jo. Me cilin për pjesëtarëve komunikon aty që janë dash brenda, ose që kanë qenë dhe kanë dalë? Unë e kam shumë shoqni të mirë me Edin. Edin e kam për me shumë shok të mirë, edhe koha që sa kemi kalu bashkë në program, i kemi nejtë shumë afër njëri tjetrit në shumicën e rasteve dhe e vlerësoj shumë atë djalë.
Pastaj me të tjerët kam kontakte, po jo të vazhdueshme, domethënë. Vjen mirë nëse më shkruajnë, i shkruaj kanë herë, takohemi nëse bëhet puna, po jo shoqëri e ngushtë. Nuk jeni. Është edhe një djalë aty që edhe ai ka jetuar në Gjermani, ka emrin Denzel. Një bjond, shumë djalë i mirë, edhe me ta kum najt shumë, edhe sot jena shumë shok mirë. Cila është prej vajzave aty më mira që për momentin është brenda? Më mira në kuptimin e të përgjithshmës, edhe në dukje, edhe në karakter, Nëse duhet unë ta zgjedh një vajzë që aty brenda për momentin që për mendimin tim është më e mira në gjitha aspektet, po në gjitha është Alvisa. Alvisa? Nuk ki ndaj kontakt me Alvisin kështu ose Me Alvisin na kam ngel një shoqëri shumë e mirë, shumë e sinqertë. Po kur bjen puna na shta dalim për një drek ose për një pije. A i keni shprehur në njërin e herë në ndjen njëri tjetrit apo që jeni miq ti është kështu? Gjatë programit edhe sa më kanë aty, edhe nga ana e saj, po edhe nga ana ime ka qenë një përqim reciprak. Thjesht rrugët tona ishin pak ndara. Edhe si që kemi cek edhe në program, edhe unë edhe ajo, do më thonë ka qenë një lloj simpatie që është në fillim, që pastaj si që kanë shkuar gjërat ka ngel veç një shoqëri e bukur. A ka mundësi me ndodh pas daljes të Alvisës jashtë aty, ndaj ftesë për afërsi kështu? Nuk i dihet kur. Nuk i dihet kur? Jo. Nuk i dihet, domethënë ka... Jo, domethënë deri që tash asnjë lloj shenjë ose diçka, jo me tepër se shoqëri, po nuk i dihet kur. Unë po tham, Alvisa është një vajzë që unë e vlerësoj shumë. E vlerëson? Po. Pe djemve? Aty brenda? Pe djemve po, që është më i miri, më i forti, më i pëlqimi publiku. Me të drejtën, shpesh të qenurit i pëlqyer nga publiku nuk është se je më i miri, nuk është se je më i miri. Gjen diçka publiku, gjen diçka te ti për shembull që po, shumë gjana nuk duken vërtet ashtu, nuk janë ashtu si duken në televizor. Me të drejtën nuk e kam një emër me thonë kush është më i miri aty. Okej. Nuk i kom vlerësu deri në atë pikë sa me thonë ti e kaq i mirë, ti e kaq i keq. Di se është një vlerësu veç vajzat deri në këtë moment. E ke pas syt ka vajzat, edhe për bollë, e ke pas djem ropas. Sikum pas shpesh. Okej, ata që marrin pjesë në këtë lloj formatësh, a janë pasqyrë mirë e shoqënisë? A janë model? A do të më morë model? Për shembull ti këtë rast si je këtu. A do të më morë model nga rinia? Unë mendoj që po se djalë mirë. Faleminderit. Po unë mendoj, unë për vete jo mundu sa më kanë brenda me dhënë një shembull të mirë. Mos me dalë prej vetës, mos me kalu në ofendime, me tregu një lloj kulture që ndoshta me ndjek edhe moshat e tjera. Për mendimin tim nuk i di sa ja kam arrit, po kasti i atij programi aty brenda, unë refuzoj të them se janë shoqëria shqiptare, sepse nëse shoqëria shqiptare janë te atij niveli që shohim ne, nganjëherë aty brenda na mori lumi, që shtojnë këta. Si jeni këta? Jo. Pse vendosen me dal? Për Gjermanisë me shku atje dhe me dal shpejt edhe... Po unë shkova për këta, për ka të shko me thonë drejten. Po shkim këm pas që ka në Gjermani edhe. Ta shtë të më këti. Jo, ideja është u bo, ndoshta kisha nejtë edhe pak, nuk i di, po thjesht nuk po shija ndonjë gjë interesant ose dritë në tunel ma aty brenda. Ndërkohë që pëlqimi që kisha aty brenda po zhdukej, unë takova dikë jashtë që po fillon të me linte një pëlqim për atë qiken jashtë, edhe ja thash edhe produksionit, ata i murën pak ditë kohë deri sa e organizuan, domethënë edhe daljen time, edhe dola. Nuk të ke pas ndaj presion prej familjes, ndaj publikut që ti mos me vazhdu me që ndau aty. S'ke pas ndaj punë që të ka bën mund i keq. Familja më përkrajnë domethënë krejt çka duan e. Si me najtë, si me dalë, ata janë gjithmonë për krasit e mi, po është ideja, për publikun mos flasim, thash edhe ma heret, ka shumë njerëz që dojnë, masanen aty i lexu për shembull edhe mesazhet në Instagram, hasnë asi mesazhe që të urrejnë edhe ta urrojnë komeditë dhe vdekjen. Ata që të urrejnë kanë njerëz për kështu dojnë më shumë se merren me ty, ata i pengon diçka pse ata mandej bën mirë keq. E kam bilem nisen jo më çudit mu rrugës se hala në këto 2-3 muajt e fundit që kur janë bën i famshëm ose i njohur nuk del hala kërkush në rrugë që më thot nuk më pëlqen çështu. Domethënë ose ai 24 orë të shon në kështu. Përballë sigurisht ka me të thonë hajde ta bëjmë një foto se argjendi sa në vene. Po çish më thon unë e vlerësoj ç'kam thotë mu para syve, ç'kam thotë mas syve për mu
Nuk vlen më të Pak vërtetën. rëndësi ka. Shumë pak rëndësi A ka. kështë qëndru edhe pak në qovë se kështë pas diçka të reja të brenda, në simpatina e kështu. Mos ta kisha njoft këtë qikën jashtë, ndoshta po. Po në momentin që po njëja edhe këtë jashtë, do të kishte qenë shumë lojë e keqe nga ana ime. Do me thonë të ke lujt me dy karta, një ke pas jashtë edhe Po. disa që ke tentu mi pas brenda aty. Që po i bjen Jo, realisht. kjo ka qenë vetëm njoja me këtë qikën jashtë ka qenë vetëm 2-3 javë të fundit. Ajo që ka qenë jashtë ta pas ka marrë, do më thonë atë farë, Atë energjinë edhe energjinë, vendimorin po. edhe... Edhe thash Kush s'kam është kjo vojza energjinë Argjend vazhdu. që e ke taku jashtë edhe që ka nxjerr prej televizionit, prej emisionit? Kush është kjo? Prikajt është kjo Kjo vajza vojza? për shkak të privatësisë Po, të okej, saj, nuk është Via Trasha, mos i përmend Via emrin. Trasha është vetëm me thënë është e Kosovës. E Kosovës. Po, është e Ku Kosovës, njofte është e këto, Kosovë. Argjend, Me dhënë më shumë detaje Haj, dihet. mjafton. Se njerëzit të dinë ku jam Ku më njofte shpesh. në Kosovë, në Shqipëri? E kom njoftë në Kosovë, patjetër në Kosovë, Kosovë. në Instagram. Okej, në Instagram kemi Kemi pas një bisedë shumë të lezetshme, shumë normale. Duka gjenë drenis, slap, gollak, S'dika i vjen çanai vallai. ka... S'jam mirë shumë në gjeografi. Po du jeu, Gjilana... Çanai ka Shqipëria. Ne ka Shqipëria, ka prezident dhe prezident Gjakovo që Çanai e di pjesa. ka, po. Gjakovo prezident tash. Se e kemi pru, Po le, vallë. e kemi tu afër pak. Mirë, edhe do më thonë Argjendi, në një farë formë i tash në lidhje. Për te sa del për ati promoti... Po, mund ta quaj edhe ashtu tash direkt lidhet konsolidu me jo se për me kom pas shumë kohë, po një njohje sipër patjetër. Okej. Në cilën jam shumë i kënaqur me të drejtën që po shkon. Unë këto ditë mas programit për me nuk kom pas shumë kohë dhe më dashur më kthya pet në Tiranë, e pata aksidentin që edhe të ka tregova. Ke pas një aksident shumë ma ke ditë. dërgu Po. një makinë dëmtu më shumë. Po. Shqyqyrë të emnat që ke pështu dhe një mirë dhe Faleminderit. ku ndodhi aksidenti Argjend? Ndodhin në afër Kukësit, në autostradë për Tiranë, rrugën e Kombit. po. Ndodhi aty, ndodhi shumë paprit, ndodhi, domethënë, Vetë të vëzit, isha vetë të vozit, isha vetë makinë, edhe... shpejtësi e madhe? Jo, nuk ka qenë shpejtësi e madhe me të drejtën. Nuk ka qenë shpejtësi e madhe, ka qenë goxha në limite të shpejtësisë, po makina U dëmtu shumë? u dëmtu shumë, sepse i dul një gomë prej, goma parë, i u shkëput krejtë, Të dy palët keni vendosa unë shpëtu? me morë. Edhe ju edhe... Nuk jam përplas me kërkanën. vetë kështu Po, ke unë jam bona përplas në ato trafikndarëset e autostradës. Kom pak shpejtësi, pas ka hup? Jo, në momentin, jo, u kanë shpejtësi, po Natë, shpejtësi ditë? normale autostrade, u kanë me ngjes. Me nxes, Po. kalume edhe kokëmi me shëndet. Po, nuk më ka gjetë kur qa, unë e kom thanë edhe një intervjistë tjetër më herët, tash po më do këtë Ki bo mirë, mrekulli prej thojnë diçka Zotit. dikon. Kom ba mirë ose unë, nëse printe mi bile, unë ma pak, po printe mi banë shumë mirë, janë shumë njerëz mirë, nashta për që ta Respekt dhe i përshëndesmi sigurisht. Argjend, tash publikut njerëzit njohin, a je kon halon klin? Po. Pas daljes? Po. Apo të dojnë ma shumë? Po. Apo të suportojnë? Po, vinë, të përshëndesin, të folin, të bajnë komplimente që shtash ma herët, të supportojnë sigurisht, mjafton me qitë një foto për shkakun klin, Po. gjysa klinës shkruajnë, ose Bravo. gjysa pejes, ku të kosh atje, ose mirë. kanë qef me të pa, kjo është një sen që mu normalisht më gëzon shumë, Balmoni kënaq mirë. shumë, absolutisht Argjend, po. çka kime bë metën tonë? Ku kime jetu? Çka kime punu? A kime qenë pjesë e televizioneve? Cili është plani yt i jetës tash? Unë, qysh e thash, e kam shumë qef televizionin, kështu që du me provu me do projekte me qëndru në televizion. Okej. Nëse nuk shkon, ose nëse nuk vinë ato pritshmëritë e mia, unë jetën e kam në Gjermani, jam atje me dokumente me krejt, punën e kam pauzë, kur do të që du me shku edhe me vazhdu. Uksi? Kështu që... Këto projektet e i kinë Kosova në Shqipëri? Këto projektet shtrihen në Prishtinë e në Tiranë. Tiranë? Themi kështu. Okej. Po, që thash ma herët nuk është një diçka hala e vendosën ose e konkretizume, thjesht janë biseda. Biseda? Po. Shumë bukur. A tash jenë lidhë dhe a ka mundësi që mos më këthy më në Gjermani hiq, me qëndru në klinë, me nusën? Nuk e përjashtoj këtë mundësi. Ka mundësi? Ka mundësi, se që Pas të vjenë këtë qika, që ka problemi? E marë, me desht e marë. Me desht e marë se të edin rinia me nëzision ka presin me dalë jashtë. E unë nasha du me ka ndër të paktit që du me këthy. Amo, rinia jënë të me qëndru të se këto ven jonë edhe natë do të me ndetu dhe Edhe unë kam qef me dhonë që të shembol ose që të mesazh të këto në të rritë, unë vetë jetoj atje,
po me ta drejtën nuk e një veten kur që është një veten mirë në Kosovë, edhe kisha pas shumë qef me najt këtu edhe me ba diçka ndoshta sa do pak atë kontributin tem që me ndryshu diçka. Se unë mendoj se kjo është pika mbushet pusi, se cili pak kontributin e vetë ba diçka mirë. Argjen, nësi shmi këthym pikën zero, a i kështë hy prapë kësaj rrugë? A i kështë fut prapë në këtë... Që i bjen, ja ke po hojrën. Pa me ndu dy herë. Ja ke po hojrën. Në kuptimin që e ke arrit ato që donë, jenë njoft, atë vëllë me këtë taku. Thjesht kur gjamës me arrit, është ajo përvoja që unë kom desh me provu, edhe unë shumë rrallë herë i bi pishman jetë. Kështë ju më kanë gojaj sigur që po e du që të sen edhe e kom ba, e kisha ba edhe njerë pa me ndu dy herë. Qa i propozon të rive dhe të rejave që dojnë me ndjek rrugën tonë me shku në formatet tila me taku njerës që mund t'jenë tjetës? Për sa ko vete kom ba, sigurisht se ja u këshilloj tanve, kush ka qef me provu ta provan, kisha thonë se na si mentalitet ndoshta në Kosovë pak ma shumë, po edhe në Shqipëri, shpesh mendojmë se me shku djali jonë ose qika jonë na bane horë aty s'ka kur gja me u bane horë. Unë më sjellja të bane horë ose të ngritë, bravo, aty se cili të regon vetën e vetë, edhe ti nëse, dhe më thonë, ki mu bane horë qatë sa të regon ti vetën e vetë. Sa bosh horë vetë? Bash, ti vendos sa e bane horë vetën. Nëse ki një edukat ose një sjellje dur, sigurisht ki me kanë e livdume. A ka klane brenda antarëve pjesë marës në këtë format? A bon klane? Sa dush. Klane të ndryshme në mes vajzave? Klane, ban marveshje, ban intriga. Pas kanale, më thua? Mes konkurenteve, sa dush, po. Edhe shpesh nuk e di produksioni a ishe, a jo, po unë mendoj se shpesh ata nuk i kuptojnë edhe vetë si produksion mendojnë se okej, aty po na duket vërtet se ka ndjenjë, ka kështu, po nuk, ndërkohë që nuk ka kur gjo. Mu m'bjen keq me thanë, po është vërtet një mes konkurenteve një falsitet i jashtëzakonshëm. Po thë janë falsë të mes veti? Sa dush. Pse ndodh ke për vëmendje? Tash po tham 1%, jo krejt aty brenda, po flas për 1%. Kjo ndodh për vëmendje, kjo ndodh për klikime, hajtë bëhem atë për follower, fitojnë followers. Qësh po kojnë qas letë, Argjenda? Ke mujt në herë me... Kush ka kajt? Po më në zërë si kajnë. Po atë kështu disa letë. Tashti... Krokodili. Ata janë lëtë krokodili ose një drivje zani mujna me ba gjithkush, po ata ndoshta, unë ju kërkoj falje ata që janë prejkë dhe kanë qajtë, ndoshta me të vërtet aty brenda, unë s'podu me thonë se krejt janë falco, po them se ka shumë falsitet e kumë pa me sytë e mi, edhe kjo ka qenë një ndër arsyet, nuk e nisha ma veten shumë rahat aty brenda. Dhe më thonë, antarët që janë pjesë aty, janë... Po se thuet ty një sen, para syve, mas 2 minutash, fillon gjirimi edhe ti të thot një sen tjetër në syve dhe ti për sa ko je të gjiru, zinë që kam i thonë se ti nasha pritet diçka tjetër, se para 2 minutash falë diçka tjetër. Ne kemi gati momente gati në nivelin e shantajit, dhe më thonë video të ndryshme që jenë publiku, ato pas... Një parloj presioni edhe një parloj shantajit. Aty kalojmë një nivel tjetër. Aty kalojmë një nivel tjetër presioni, po, absolutisht po. Aty kalojmë një nivel tjetër presioni që unë që qërëzot se kum pas, po, kush e ka për mendimin tem do të me stopu me njëherë lojen edhe, po e qoj loj të ashtë ose rrugtimin, edhe me u marë seriozisht me këto sene, se kur kalojmë në shantajë e në kërsime, në kësu gjanë, absolutisht po. Po të pjesë kështu kosovarë që, që tha Armania, a martohet kush aty në atë vend? Jo. Jo, a? Kategorikisht jo? Pak të në qëtë sezon jo, me që ata sajnë jo une. Dhe ta s'ka ndodhë halja, jo, pasaj qka sjellë e ardhmja, ose qka ndodhë jashtë nuk e di, po jo. S'ka shansë ato, a? Jo, se une për veti, po flasë nga këndvështrimi im, s'kom pa ndjenjë sinqert të asnjani, se sa do pak kur i ki afer ti e perceptan, e vrejnë, ata vërtet po pëlqen, ata vërtet kështu. Po ndërkohë që ti në studio, ku e dion, dhuron lule, kap, kërcen, thu jam emocionum, shprejhesh, je ma mira, jam për ty, si për mu. Ndërprej gjirimi, shpërnda në rrugë, gati as nuk përshëndeten. As nuk përshëndeten. Edhe ti thu, okej, ku është pëlqimi? Mos është një luftë për famë pak ma më, kështu për të rejtër të publikut. Sigurisht që po. Aty është, unë e quj nga njerë dhe një luftë për mbjetesë, në kuptimin që
Ai që shko më lart jeton. Njerëzit aty brenda, unë po foli pak për masat ndaja, tash nuk është keq kështu, po ja shesin shpirtin djallit veç për mos me hub, kështu që të shesin ty që të kanë shok, të shesin ty që të kanë pëlqim, ose për një gjatë tjetër me njëherë. Kështu që është e quajnë luftë për mbijetesë, kuptimin që kush mbjeton më shumë edhe më gjatë. Brenda aty ringu, kështu. Aty ringu, që po. ka vazhdimisht goditje. Por tash kur e kthejmë pikën zero prap aty shkohet me dëshirë, shkohet me vullnet, një kontratë firmose që është një kontratë firmose që është absolutisht po. Po e bën atë punë, nuk ka asnjë presion, asnjë krejt janë atë rritun edhe në moshën e rritur në kuptimin që me i majtë përgjithësitë për vete, dhe unë kur e kom nënshkruar kontratën, e kom ditë se çka po bëj, edhe për çka kam e kanë aty. Edhe që shtash ka ndodhë ndoshta në thyrje e vogël e rregullorës, po unë jam dalë dhe kontrata është, domethënë, është respektuar. A je pendu pse ke dalë? Jo, hiç, se i koni vetëshëm edhe për këtë veprim që ke bën. Unë që thash edhe më herët e kom kërku largimin të produksionit disa ditë më herët. Kështu që ka qenë vendimi jemi i prerë dhe shumë i vetëdijshëm. Okej. Po. S'ke pas ftesë për mu këthi mo, s'ke pas ftesë me qenë pjesë... Përderisa unë kam deklaru që po e një dikon jashtë sigurisht që nuk kam ftesë me u këthi. S'ke drejt më ndekë, qo se je... Nuk bana sens nëse të ftojnë kore dince. Argjen, unë të roj fat me lidhen e re që e kitash, të roj fat në punën tonë, në familje dhe shpresojmë që shohemi pjesë të televizioneve, shëndet, punë barë dhe jetë gjatë. Shpetem shumë faleminderit, po du me të falendrua dhe ty që shprej interesin për me kanone Mysafir emisionit tanë. Unë ndoshta atje jashtë pak e kumë këqyrë, po e di se shumë familjarët mi e shikojnë shumë emisionin edhe di se shumë i shikojnë në Kosovë, edhe ke knatësi me ka këto. Faleminderit shumë. Po pikë dashur, ishe me një vendas temin Argjend Rasi që nga ka ardhur nga Gjermania në Tiranë, nga Tirana në Prishtinë dhe sonte kemi qenë bashkë në këtë emision në Kosovë Show. Faleminderit kretëve juve që ishit pjesë e këtij emisioni. Argjend dhe Daniela, faleminderit shumë. Rasi. Faleminderit. Ciao. Marketing. Nare, yaşa nare, ay nare, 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 ay nare, nare, yeto nare, boy nare, nare. Nama dash moja trimu, nare. Thujum se të du Nare, në më dash më jatrimu Nare, thujum I love you Nare, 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 oj nare Nare, jasha nare, moj nare